Në kuadër të festave të nëntorit, Gjimnazi Jordan Misja ka zhvilluar një aktivitet artistik të titulluar Andra Nepos. Nxënësit e shkollës sollën dramatizimin e Andra Nepos, bazuar në dy këngë epike, Ajkuna Çan Omerin dhe Fuqia e Muajit. Andra Nepos në fakt është një pothuajse projekt shumë dimensional i realizuar nga gjithë stafi pedagogjik, sidomos ata të shkencave shoqërore, Departamenti Histori, Gjeografisë dhe Gjuletërsisë. Është ide për të vënë në skenë dhe për të përçu në këtë nënor festa shkombëtare, idenë e himnit të dheut, dashurinë për atë dheun, kultin, mitin, traditën, atë çka Shqipnia ka të bukur edhe në fakt që duhet me apërcjell edhe brezave të ri. Ky aktivitet ka si qëllim edhe lidhjen e nxënësve me letërsinë. E rëndësishme për ne është që të mësojmë nxënësit të ambientohen me letërsinë shqipe, të ambientohen me fjalën shqipe. Një ditë si kjo ku jemi vegjilje të festës së 28 nëntorit, patjetër me rëndësinë më të madhe. Aktiviteti letrar Andra Nepos ka si synim edhe njohjen e nxënësve me vlerat dhe rëndësinë që ka dita flamurit dhe dita e çlirimit për vendin tonë. Aktivitetet kushtuar festave të nëntorit janë kthyer tashmë në traditë për Gjimnazin Jordan Misja.